Momenti magjik po vjen. Kurorëzimi e ëndër është vetëm një çast larg. Por diçka mungon. Një mbështetje e sigurt që ju ndihmon atë ditë të mbushur me aq shumë emocione. Ju trokisni tek ne për të dhënë jetë ëndrës tuaj të familjes, për të gjetur prekjen magjike. Stili e klasi që do t'ju rrethoj do të mbetet në kujtesë siç me të vërtetë ishte ajo ditë. E paharrueshme.